40 vjeç kam ikur ja, në kohën më të mirë, po themi për qen, domethënë për të prodhuar diçka për jetën e për. Do kthehemi pak në kohë bashk, të kujtojmë? Patjetër. Si ishte dikur? Pastaj do të ndaloj të pyes edhe për Kanadan, por do doja të kthesha pak në kohën kur ju ishit inxhinier në Bakër. Kishte Bakër Shqipëria? Kishte prodhonte Bakër? Domethënë tani çfarë dëgjojmë nafta, jo kjo ndodhin çudia, po unë dua të kthehem në kohë. Kishim Bakër në prodhon. Dëgjoj. Shiko, unë nuk marr përsi për të them të jem ekspert i të bëj një analizë të asaj se sa është fituar, se si ka qenë, dhe më thanë, bilanci, po Shqipëria ka pas Bakër, edhe duhet këtë Bakër. Por nuk jam i sigur, dhe më thanë, për kohën e sotme, se sa e mundër është a del Bakër në Shqipëri me fitim, apo nuk del me fitim. Dhe më thanë, a bëjmë biznes, apo nuk bëjmë biznes. Këtë, tu nuk e kam këtë, nuk kam në një statistika, apo në një studim, do më thamë, po, Shqipëria ka pas Bakër, Shqipëria ka jetuar me Bakër, me krom, e me naft. Do më thamë, ajo dhe mbyllje, izolim, që shtetit shqiptar i ka kushtuar qenja në krahun e lindjes, do më thamë, në krahun komunist, do më thamë, është përbaluar me një formula, me një tjetër, me këto, sepse me Bakër, me krom, është ble sheqer, është ble uriz, është ble diçka. Si thuaj dikur, se tani me erdhi një shprehje nga fëmijëria, Bakri çan bllokadën, më duket, apo e kam gabuar? Eksakt. Sa më kujtohen ato barullat. Edhe, unë e kam filluar, dhe më thanë, që në vitin 1978, kam hyrë në minierë si në zonës i teknikumit minierës. Edhe, kur e kam pa atë mineral që dilte, dhe më thanë, jo minerale që janë këto të varfra që do të pasorohen dhe do të përpunohen, po dilte Bakër që tinglonte, dhe më thanë, tamam si metal. Si ishte? Si? Shëndërishte dhe më si flori, dhe më kishte, nuk po themi që kishte përmajtet madhe flori, po ka pas përmajtet flori, sepse dhije që në uzinë dhe Bakër në Rubik, është ka dalë dhe edhe flori. Ka dalë dhe flori në Rubik? Ka dalë dhe flori. Dhe ka qenë një seksion, në më thënë, ku me sakëm gjurë, atje punojë njërës të besuar, njërës, në më thënë, të asakohë, dhe onë që ishi njërës korrekt, njërës që nuk, si e thonë asaj, nuk rridhin informacione jashtë, kështu, dhe më thënë.